pyetja tjetër është që po flisni me doktoreshën për shembull në provinca apo në familje shumë religjioze ose patriarkale, që ti nuk lejohet të eksplorosh seksualitetin tënd. Pra ti nuk e komunikimin tim me bashortin tënd ose me partnerin tënd dhe ti ke turp të thuash se çfarë të pëlqen dhe ti nuk arrin të shijosh. Sot ndodh kjo çiftet. Flasin tjetër që ndodh. Jo, flasin me njëri tjetrin një çift 40-50 vjeçarësh. Flasin dhe flasin me njëri tjetrin. Ata që më dërgojnë në Instagram, sidomos kur janë probleme me seksualitetin ose me marrëdhëniet, ajo që sugjeroj gjithmonë është komunikimi. Dhe nëse nuk e ke, ti mund të ndërtosh një urë na hapa. Po pra, po sa ke kuptuar, a komunikojnë shqiptarët me gruan apo me burrin që kemi probleme, nuk po shkon mirë marrëdhënia jonë. Probleme me komunikimin në çift. Nuk e konsiderojnë që është shumë e rëndësishme që ti duhet të komunikosh me partnerin për çfarëdo lloj problematike që ti ndjen personalisht apo që ju të dy keni. Turpi. Sepse është turpi dhe është figura e mashkullit që ka gjithmonë të drejtë dhe që është ai që do drejtojë marrëdhënien dhe që ti duhet të durosh dhe me idenë që ti duhet të durosh duron të gjitha gjërat që të bëhen ty, por ndërkohë ndrydhe edhe çdo nevojë ose dëshirë seksuale dhe jo vetëm. Por dhe shqiptarët janë të frustruar seksualisht, sipas këtij deduksioni që thua. Madje çdo debat intensiv në. Të deklaratën e Brina, të kuptojmë, jo? Po, shqiptarët janë shumë të frustruar seksualisht dhe çdo debat, nëse do të shohim debate për në marrëdhënie në çift apo në emisione të tilla që bëhen njëjë etj., ndihet frustrimi seksual dhe ndihet jo eksperjenca seksuale. Çfarë ndodh? Në momentin që ti ke eksperiencë seksuale, ti e di çfarë do dhe ti e shijon në maksimum. Dhe ti nuk mendon fare gjëra të tipit është turp, është faj, si do ta bëj, me kë do ta bëj etj. Në momentin që ti je frustruar seksualisht, ti e ke nga ndjenjat e turpit dhe të fajt, frenon veten tënde dhe je shumë agresiv me marrëdhënie me njerëzit, sepse ti nuk je i çliruar mjaftueshëm nga hormonet e tua që po zgjen ndërkohë. Okej. Okay. Çka do thot Milaimi me gjithatë humor që ka, duhet të jetë shumë mirë, domethënë. Është shumë relaksuar. Milaimi besoi ka dëshirë që të flas. Edhe është përdorur pak, është frytzuar kjo për të. Regjia, ju lutem, nëse na ndihmoni. Na riktheni pak Milaimin. Audion e Milaimit se nuk po e dëgjoj mirë. Okay. Okay, tani do të flas diçka që Erjonës, Inës edhe doktoreshës do ju pëlqej. Mos na paraqitë. Jo, mund mos më pëlqej, kam fjalën. Mundet, por unë rri, do të thot, me shumë femra, por rri edhe me meshkuj dhe du me transmetu shqetësimin e mashkujve në për tavolina, në Tiranë dhe në Prishtinë, gjitha trojet shqiptare. Meshkujt shqiptar gjithmonë vujnë, edhe në tavolinë flasin për madhësinë e gjerave. Po e kupton ku e kam fjalën, e para. E dyta, flasin që kemi një takim dhe saher do të bëj me femre. Harrojnë që femra në radhë të parë dëshiron që nga një mashkull të ketë trajtim njerëzor. Të ta shpjegoj pse ndodh, Milaim. Po. Sepse kur lind një mashkull, të gjithë gratë e familjes shkojnë vrapojnë për t'i puthur organet gjenitale, që është një formë dhune ndaj të miturve, dhe gjatë gjithë kohës i bëjnë komplimenta për organet e ti gjenitale. Dhe i ndjen presion kryon gjatë gjithë jetës? Po, a i ndjen presion, sepse a i duhet të tregoj vetën e ti dhe kryon një kompleks që unë personalisht me kalte mija e quaj kompleksi i penis. Po jo gjithë konë se unë s'kam dëgju që ti kush më ka puth kur kam qenë dhe. Jo vetëm kjo, po kam përshtypjen që vjen pak edhe nga mungesa e një edukate seksuale.